Sigur e tha dhe prefekti, është një masiv I jashtëzakonshëm I dëndur në Pyllor, në Pishporo. Ka disa ditë me të gjitha strukturat operacionale është operuar dhe po vazhdon të operohet me agjensinë e zonave të mbrojtura, DSM-n. Prefekti ka qenë në krye të punëve, kemi qenë të koordinuar gjatë gjithë kohës. Zjarret masive në pyje të tilla edhe në vendet të më me potenciale shumë herë më të fuqishme, sigurisht kanë vështirësitë e veta, edhe këtu ka pasur vështirësitë e veta, dhe ka vështirësitë. Përsa I përket operimit, ne kemi vlerësuar situatën, por për shkak të kohës në operim të helikopterit të thonë, I cili ka qenë pothuajse gjatë gjithë verës në operacion, ka një kohë remonti, I cili është domosdoshmëri, nuk mund të ngrihet pa plotësuar ato orë shërbimi dhe është në kushtet e shërbimit të tillë. Por gjithsesi ne jemi prapë duke e vlerësuar këtë situatë, nëse do të dalë nevojshme të orientojmë, adresojmë mbase edhe kërkesa të tjera për mbështetje. Kemi mbështetur dhe jemi duke operuar sot me mjete të tjera, buldozer apo dhe mjete të tjera, forca të tjera, të forcave të armatosura dhe të zjarfikseve të bashkive të tjera për të operuar, për të bërë një perimetër, pasi ajo që është më rëndësishme është që ta përkufizojmë zjarrin në aspektin e rrethimit që mund t'i bëjmë duke hapur korridore për mos të depërtuar në zonat e tjera të padjegura. Ajo që vlen të theksohet është se fal punës së jashtëzakonshme të punojësve operacional që kanë punuar këtu, qofshin në zonave të mbrojtura, qofshin të bashkisë, prefekturës apo dhe të gjithë zjarfiksit e përfshirë në këtë operacion në të gjitha bashkitë e qarkut të Fier apo dhe zjarfiksit e forcave të armatosura të cilët kanë marrë pjesë në operacion, kanë mundësuar gjatë mbrëmjes së dieshme dhe gjatë gjithë ditëve që këtë perimetër zjarri ta mbajnë larg zonave të banuara dhe që shpresojmë dhe besojmë se nuk ka rrezik për zonat e banuara. Do të vazhdojmë ta kontrollojmë pasi zjarri si një fenomen natyror dhe fatkeqësi natyrore ka përmasa të tilla të cilat nuk mund të kontrollohen apo të komandohen në mënyrë urdhërore nga ne. Do të bëjmë maksimumin me të gjitha kapacitetet që kemi në dispozicion, do të shtojmë nëse do të ketë nevojë. E gjithë vera ka qenë e kontrollueshme, ne kemi investuar me të gjitha kapacitetet tona vendore dhe qendrore. Jemi të gatshëm me të gjitha strukturat qendrore për ta suportuar dhe për ta mbështetur këtë situatë, për ta përmbyllur, pasi edhe temperaturat në një farë mënyre janë në favorin tonë, por mungesa e reshjeve gjithsesi është faktor negativ.